Shqipëria nuk është vend imun, madje rrezikun e ka të lartë nga radikalizmi fetar dhe ekstremizmi i dhunshëm. Këtë e thot qartë studimi i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, që e shef fenomenin si të hershëm në Shqipëri. Janë dy problemet themelore që listohen në këtë studim. 28% e të anketuarve shprehen toleranta e objekteve fetare e paleje, qofshin ato kisha apo xhami. Nda një qëndrimi till, theksohet në studim paraqitet shqetësues duke pasur parasysh se këto mjedise shpesh janë raportuar si propaganduese të ekstremizmit fetar. Gjithashtu një tjetër problem në studim shihet formimi teologjik i klerikëve. Studimi i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim thekson se për shkak të marrëdhënies së përditshme të klerikëve me komunitetin e besimtarve, është kritike që ata të jenë të papërgatitur për të kundërshtuar argumentet radikale fetare. Gjithashtu studimi evidenton tre grupe faktorë që nxisin radikalizmin dhe ekstremizmin fetar. Gjendja sociale e ekonomike është ajo kryesorja. Mundësitë e ulta për punësim pavarësisht arsimit shërbejnë si faktor potencial për radikalizim. Ajo që ka shihet me shumë shqetësim është se në studim rezulton se kryesisht moshat e reja, 18 deri në 30 vjeç, shfaqen të prirur për të mbështetur përdorimin e dhunës. E ndërsa e cilëson një fenomen të hershëm radikalizmin fetar, studimi ngren alarmin se fenomeni rrezikon të përkeqësohet, dhe kjo thuhet në studim, lidhet me mungesën e bashkëpunimit ndërmjet autoriteteve shtetërore jashtë fushës së sigurisë dhe drejtuesve të komuniteteve fetare. Ky studim u trajtua gjërësisht në një konferencë ku të pranishëm ishi ministri i Brendshëm Sejmir Tahiri, ambasadori amerikan Donald Lu, ambasadori e Bashkimit Evropian Romana Vlautin, studiues dhe përfaqësues të komuniteteve fetare.